Për gjaket një setet nëntori në Shkoder, Ridvan Hyseni 26 u ekzekutua marmë zjari Kalashnikov në fshatin mushan të njësis administrative të dajqit. Në u registrua pra një pike karburanti, ndërsa viktima po lëviste me mjetin e ti BMW X5 në gjure bardh, kur është shëluar me breshëri automatiku që i ka shkaktuar vdekje në vënd. Forësat e shumë të të policis dhe ato të ndërhyrje së shpejt, bëritë në zonë ku njësën hetimet për zbardhe në njarjes, nërse angritur pika kontroli në rurje të fshatit si dhe në aksin rrugor shkodrëve lipoj. Rëth 20 gëzhoja ka gjetur grupi e timor në vëndjarje të cilat janë qëluar me breshëri në drejtim të mjetit me të cilin lëvis viktima banor i fshatit darajat pa kilometra lërgë vëndit në gjarjes. Të dhënat e para të regojnë se autori pas këti atentati është lërguar me shpejci së bashku me një tjetër person me motor. Në pyët po merën dëshmitar në vëndjarje si dhe punoj si karburantit aty pranë për të bërt mundur identifikimin dhe kapjen e tyre. Policia thot se kamerat e siguris të kësaj pike karburanti, që dhe të kishin që një ndim në identifikimin e autorit, kanë që jashtë funksioni. Hetimet po kryen në disa drejtime, dërsa policia shkodrës nuk ka dhënë detajet e tira, rrëth këti atentatit rënd që i mori jetën 26 vjeqarit Hyseni.